Lasgush Poradesi. Vepra letrare. Poesie. Mali. Syri bukur që të mvrejt, syri që me lëndon, do më lerë avon a shpet, do më lerë a shpet avon. Sa po shpirti mu dëlirë, shpirti im i nxirë krejt, do më lerë me pahirë, syri bukur që të mvrejt, e do mbetem për një mendë, varfanjak si mbret pa fronë. Mbret e resha që më të shmend, dë më lerë a shpet avon. Dë më lerë avon a shpet, dë më lerë a shpet avon. Syri bukur që të më vrejt, syri ytë që me lëndon. Dë më lerë, a, po si, qofta here ose tani, do të qaj aq dashuri që të hum me mal të ti. Mua mëndja s'ma kupton, mua syri s'ma vështron, pa fillon me dhe vajton, e kullon, kullon, kullon. Mal, o mal që vjen e shkon, vjen e shkon e prap vjen, mal që len nga perendon, len e vjen e zjen e bren, mali malin, më se gjenë.